braktisin të tërë shpresën ju që hyni këtu. Janë fjalët me të cilat përballet Dante kur fillon zhytjen e tij në thellësitë e Ferrit. Megjithë peshën e tij, ky paralajmërim vën lëvizje një nga veprat më të shquara, e cila trajton rrugtimin e shpirtit pas vdekjes. Por komedia hynore është shumë më shumë se sa thjesht një vepër tete arritur. Gjithashtu një koment pikant mbi politikat italiane të kohës, si dhe një influencë e madhe për të tëra veprat që e ndoqën, aq sa konsiderohet si fundi I periudhës mesjetare për Letersin. Në shenjë proteste për mënyrën e padrejtë me të cilën kisha sillej me besimtarët, Dante e shkroi veprën në gjuhën e folur italiane, gjë që siguronte shpërndarjen e veprës kritikuese mbi një audiencë shumë të madhe. Pa ditur, Dante frymëzoi një sër shkrimtarës, të tërë të cilët përdorën gjuhën e folur dhe rezultuan në krijimin e Italisës moderne. Komedia hynore ishte e para vepër me një vizion aq të fuqishëm fetar, sa arriti të kishte një influencë mbi popullin po aq sa skriptet fetare të mirënjohura. Kjo pikpamje, që autorët vetëm mund të kenë një zë aq të fuqishëm sa për të barazuar kishën, I hapi rrugë revolucionit humanist I cili ndryshoi përgjithmonë letërsinë. Ferrin, Dante ka arritur të krijojë një vepër e cila edhe pas 600 vitesh vazhdon të lexohet dhe studiohet. Magjeti I qartë, për cilë të lexuesit përmjet mënyrës rrjedhshme të fjalëve të poemës, krijon skena të gjella të Ferrit, të cilat bëjnë të lehtë përshtatjen e vizionit të tij në artë dhe media. Fama e saj ka prekur dhe frymëzuar shumë shkrimtar, të cilët kanë përdorur ideologjinë dhe imazhin e Ferrit të Dantes për të bazuar filozofitë e tyre rreth mëkateve, veseve dhe virtyteve të njerëzimit. Poetë shkrimtarë të famshëm nga tërë bota, citojnë Ferrin në veprat e tyre dhe përdorin strukturën e shkrimit të Dantes si bazë. Novelisti I famshëm francez, Honoré de Balzac, mbështet te Ferri veprën e tij komedia njerëzore, e cila godet shoqërinë franceze në fillimet e shekullit të 19. Poeti anglez John Milton, I cili e njihte mirë literaturën e Dantes, përdor vargje të komedisë sonore për të bërë ndryshimin mes fuqisë dhe besimit në botë. Poetë të tjerë si Henry Longfellow, Në përdorur të përshtatur Ferrin, duke ruajtur vlerat e kësaj vepre edhe për brezat e ardhshëm. Format e tjera të artit, piktura dhe skulptura, kanë shërbyer për të materializuar vizionin e Dantes, duke zhvilluar kështu natyrën e vërtetë vizuale të vepres. Një këtë artist dëllojnë piktorët e shquar italian Giovanni Di Paolo dhe Salvatore Botticelli, të cilët në përmjet ilustrimeve të tyre të Ferrit, e bëjnë ato me të vërtetë të gjallë për lexuesit e kohës. Aktorët e tjerë si Salvador Dali dhe Gustave Dor kanë gjithashtu ilustrime skenash nga rreth e Ferrit. Skulptura e famshme Porta e Ferrit nga Auguste Rodin merr frymëzim nga këngët e para të veprës. Ferri gjithashtu është përsëritur edhe në forma të ndryshme të medias, që janë kinematografia dhe muzika, e deri te lëret elektronike të ditëve të sotme. Shfaqjen e parë të Ferrit në media e shohim te filmat pas zë të fillimeve të shekullit të 20. Cilat përshtasin Ferrin në formë teatrale. Filmat të më vonshëm si Inferno në 2016 sillen veprën në një formë më të gjerë dhe moderne. Edhe forma më të reja të medias, si lojrat elektronike, kanë pasur përshtatje të Ferrit, me lojra si Ferri I Dantes dhe Limbo në 2010. Rëndësia e komedisë hynore në evolimin dhe përparimin e letërsisë moderne është e padiskutueshme. Përveç sa hodhi bazat për humanizmin dhe rezinancën, periudhat kohore që sollën më shumë përparime në art, gjithashtu normalizoi përdorimin e gjuhës së folur në tekste letrare. Pafund vepra të tjera arti janë frymëzuar nga ajo që konsiderohet si fillimi I letërsisë moderne, komedia hynore.